Yan kahu yani cetre de votoi yani cetre. Aya musliman po, u yaya vot. Ja jam muslimon, aj muslimoni asht cela, asht gjysëm. Në moment da asht cela, asht gjysëm. Aj gjysëm asht, se gjysëm e qetëra asht Branko Cementoski. Që shikajmë një, ka koalicionim, koalicion e ka. Ki qetëra gjims, ka e ka gjims, po tonë e qetëra gjims, ka e ka gjysëm. Aj qetëra gjims e ka gjysëmën e atë dorë dëndjapër. Pra, di gjimsa, muslimanët janë në halë, ata kur të flojnë hoxha kështu, kujtojnë këta se hoxha po përzien në politikë. Kjo sa është politikë? Kjo a krejt jashtë a politikës? Unë që apo flasë këtu. Kjo s'ka të bajë asë një shkrojnë me politikën. Kjo ka të bajë me halën. Ka të bajë me detë i tërë këtarë të madhë, që tja je votën komplet cëla gjimësës. Sepse gjimësa shkojnë të e qëtëra gjimës. A ta pastaj, që e në gjithë gjins prej këndej, gjins prej andej, zdin me bajt dertin e këti halëri. As nuk din, as nuk doj, as njën. A ta veç din, kur ti ndigjojmë të biseda, në përmet e një kasete, në përmet e një kamere, vetëm din me urejt hodën. Pastaj edhe me thanë, po kis, duhet me opërzik, do sa shke puna këti. Kjo është puna jorë, sepse kjo është ajet kuranor, ne imi këtu, për t'i mësu njerëzit në këtë botë jemi për t'i mësu njerëzit mësimet fetare. Ne imi këto për t'i ndihë mu njerë jurë për formimin e personalitetit dhe letë njoftimit të ati të dashur të mirë. Ka thënë, la te gjithu kaumën, ju minu në billahi, u në jomi lë akhiri, ju addu në men haddë Allah, u rësullet. Këra është ajetë kuranur, kushe suratul Mujadele, kush ka qenë për lezuve për qëtë parë, suratul Mujadele në fundë, kur të sotë surja. La te gjithu kaumen, ju minune billahi, wa rasuli, ju adduna, man habdë Allaha wa rasule. Ska mundësi, ka thënë Allahu Kurani Kerim, nuk ka mundësi, ai që beson në Allahu në Gjellë Gjellë, edhe beson në Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, të dashuron atë që nuk e donë Allahu dhe nuk e donë Muhammedin sallallahu. ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو عشيرتهم فاستيقا قام أتوتشير ليني آنش منيها سبس القرآن الكريم يوافرن قد أقول ولو كانوا آباءهم إذا ما كان بابا يت إذا ما كان بابا يت بابا يت سدون الله بابا يت نكدون الله نكدون محمد Selam, selam, sepse baba Ibrahimi maron puta, Ibrahimi është me gamar, selam, e u ebna ahu, ose është fëmija jëtë, është fëmija jëtë, se do në Allahu, edhe nuk e do nësullaj, nuk i besëm të ditë këto, selam, hëtë sepse nuhë i gjanin e kashasi, Ibrahimi babë, nuhë i gjanë, edhe një abunej, jërë këpë manë, o birjem hipnania se po batisë të dunjaja. E gjithë dunjaja po batisë, hipnania, dhe me shpëtutit, kjarë të kapë. Ka thonë, se ewi ila gjebelin jaqsimuni min el ma, unë dhe të hipin atë kodra gjeda, ajo kodra dhe të më shpëtërnë prej ujë. Nuhri i tregonë babës, se ku ka me shpëtuaj, baba ja ti fletë, për batisin e ruzullit toksor, kje gjanë një kodrë më shpëtu. Po mirë, ajo kodrë, asa është pjesë në zullit të kësora. A njëni po të fletë, se kjo gjamia ka mu mush me ujë derin plafon. O gjallë, unë shpëtoj në kursi. Hipin kursi shpëtoj, kja mundët kja? A i thotë, po batisët dunjaja gjithsej, a i dëse ewi ila gjebelin, jaqsimuni minel më. Unë dhe t'hipin atë kodër, dhe shpëtoj prej ujit. Ajtalë, ajtalë, ka thënë baba, ka thënë baba, a.s. baba e ti. La asim e ljohme min emri rabbi, sot nuk shpëtojnë kush prej ujit temë. Baba e ti ka thënë, se Allah u pëthët. Djani ti ka thënë, o, birje, Allah u pëthët. Nuk shpëtojnë sot kush prej ujit, Allah u në lëgjeru. A i ka mëndu, se të babë dhe një tsunami, a
E gjalli ati ka mendu se dhe të bëhet një tsunami, ka mendu se dhe të bëhet një katrin, ka mendu se dhe të bëhet një nabi, ka mendu se dhe të bëhet një kobi. Kështu ka mendu, aj? Aj ka përmen, kështu t'i shka? Edhe aj hip në kodre shpëtëm. Allahu Gjelle Gjelaluhu ka thënë në Kurani Kerim. I kam thënë qëllit lëshoje ujin qka ke prej nalë gjithsejt. I kam thënë tokës në zere ujin qka ke në barë gjithsejt. Feltakal mahu ala emrin të të kudir, janë të ku dy ujnat në mes. Jalinoj? A i qka i përgodër, ku janë përgodër? Janë të ku të dy ujnat në mes, përgodër ku janë? Pa i shpëtëm në përgodër. Pra ka thënë, ju të ashtë, ju të umetit të Muhammed Mustafa s.a.s. nëse e keni babën, ka libri i babës Ibrahim, nëse e keni djallin, ka libri i djallin të Nuhin, Selamat, Ulabar, la të gjithu ka me një minunë billahi me ljumin e, u rasullu me ljumin e, tu atë du në menhat dhe Allah, u rasullu, e o kjeru a da ahum, e o abna ahum, e o nëse është babën, e o nëse është djallin, e o ashi e ratahum, e o nëse është fisi, këtë fisi në përgjësi, në pytje. Unë jemi të vojë për personalitetin e muslimonit. Ti në atë fisë para t'i babe, unë jam djali i umetit të Kurani Kerimit atë i babës. Ati djalit, unë jam baba i jëtë djali i umetit të Muhammed Mustafa s.a.s. Edhe pas taj parë djalit kështu, para prindit kështu, edhe para fisi. Kejtë fisi komplet në kufër, kejtë fisi në kufër. Ti dhe një, unë jam aji. La ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah. Unë jam djali i umetit të Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Këto të tjera ju që do shkasjeni në këtë udhën time, selam. Nuk njoh se njoh, shof kuç. Kuç shof. Gjem të Islamit kështu do ta kenë lidhën e njoftimit. Por jo, për hatër të asaj, edhe për hatër të kësaj. Për hatër të asaj, edhe për hatër të kësaj. Pastaj dy gjizma hatëri, një hatër të kajtë e bërnë. Dy gjizma hatëri për hatër të asaj, edhe për hatër të kësaj, e bërnë një hatër të kajtë. Ki hatëri i kajtë, të Allah nuk hejtë, sepse a i si pranën hatër të kajtë, asë njënë i si pranën. Nuk mund të të shkohë. Njënë i ka hekë gruës Shamin, edhe i ka hekë mantilin, mas 55 vetë veje, se ajo ka arë ma në Zvicër. Ajo ka shkon ku ma në, nuk ka shkon në të to ajo. Këtu është Zvicër këtu. Ajë kjetëri e ka harru Allahën, se ka thënë, kjo kohë të është sash, ajo kohë ma. Ajo ka qenë qëtër kohë. Cëta kohë ka qenë edhe kjo? Allahu ka thënë në hadis kutsi, ana al-lejlu wa an-nahar. Unë jam ta thënë dita dhe në. Të mjetë jam i do. Nuk ka të lëmë prej ative 24 orëve para 50.000 viteve dhe tash, absolut nuk ka të lëmë. Kujdes qeshtje së burnijës së muslimonit, kujdes qeshtje së letër njoftimit të muslimonit. Ullin në kjane ajti fondit, dhe të përkësaj e dhe të abdullu në njësë në sëndit. Kul in kana abaukum aw abnaukum aw ikhwanukum aw azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha. Personaliteti i djalit i burrit musliman ka thon thuj, edhe nëse është prindi për qëllim, edhe nëse është vladi fëmia i jot, edhe vllau vllaznit e tu që i ke, edhe gratë e tua që i ke, edhe familja ta e jote që e ke, edhe pasurinë tënde që e ke fitu, edhe trektirën të ndër që je banë, që ke frikë se ndështë apo të përmës për të dështonë në te, lo me se e kënu të rda u neha, dhe shtëpikë në ndërtuar edhe që ke një a habbu i lejnë këmën Allahi o Rasulli. Edhe nëse këto janë më të dashurat të ju se Allahu dhe kaka meri sallallahu alaihi sallam. Prindi, fëmija, gruja, shtëpia, ara, trektia, duqani, fisi, nëse këto i do një bashkën se Allahu dhe kaka meri sallallahu alaihi sallam ka thënë, فانتظروا حتى يأتي الله بأمره. Pritni deri sa të vjen Allahu me urdhën e vet. Pritni pak. Kjo pak ka shumë pak.
pritni pak deri sa të Allahu në urmën e vetë. Kjo, për ndryshe, unë do të mbyllë lisante duke thanë. A dhe që e kemi thanë, do të përstrisim. Jo sot, do këtu, që të rëpunë. Kur të pikë poshtë fjala Allahu të mos dashur, me këta për mbyllëm dersin sante. Kur fjala Allahu të pikë poshtë, kur fjala e Muhammedit të pikë poshtë, kur fjalët e ulemave të pikin poshtë, kur fjala e babës, e prindit të pikë poshtë, kur fjala e Allahut të madh të pikë poshtë, rolin me lujt në këtë dynja e merr, ja toka prej poshtë, ja qilli prej nalt. Njënja prej të dhja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.